Po, okay, që mirësh me bodybuilding. Nisa si një ëndër, domethënë, për të futur në palestër dhe pasi u futa kam një 3 muaj dhe dash maksimumi për të dalë në podium dhe për të marrë çmimin kampion. Pse pikërisht me sportin e bodybuilding dhe nuk zgjodhe në një lloj tjetër sporti? Sepse e pash që mund të kisha një potencial, le të themi që mund ta vazhdoja këtë sport dhe e arrita qëllimin, domethënë, që të dilja kampion për moshën time. Sa orë stërvitesh në ditë, mban në një ritëm të veçantë sportiv? Atëherë stërvitem 5 herë në javë, 2 orë gjatë këtyre 5 herëve dhe mbaj një dietë të shkëlqyer, le të themi, sepse gjithmonë edhe para ngrënia dhe pas ngrënia në palestër është kryesore. A mendon të marrësh pjesë në evente të tjera të bodybuilding krahas këtij që fitove edhe kupën? Po, pse jo? Përse mos të marr një kupë tjetër? Azizi, si quhesh? Elvin. Grila. Hajde dhe sportin e bodybuilding. Edhe unë njësoj si shokuim e kemi filluar bashkë këtë sport dhe kemi të kutë e 5 muaj që e për këtë sport. Po, pse zhjo dhe pikrish të sport, mund të zhjide volejbol, basketbol, futbol? Duke e provuar të gjitha sportet, këtë sport më gjithi më shumë dhe më përqeu. Po, bandë një regjim të veçantë sportiv, sa orë stërvitesh në ditë? Dhe stërvitem jo regjusëm 2 orë 5 herë një javë dhe mbaj gjithmonë regjimu shumorë. Përveç këtij eventi që mora këtë diplomë, shpresoj që të dalë më mirë në eventet e tjera që do marr pjesë. Si ti jalin, në qarë? Sukses, sukses. Dhe unë një foto se... A një shpresojmë të arë? Mundojmë, është kandidati kombëtari bodybuilding po natural, që janë sportista që janë servitur vetëm me suplemente naturale, ushqim dhe suplemente të thjeshta ushqimore. Është një event që mbahet çdo vit, falenderojmë presidentin e shoqatës që është Nikolaj Shmuço dhe organizatorët edhe... Çfarë të reje kishte ky kampionat? Si vjet pati pjesëmarrje çik më të lartë se vitet e tjera dhe kjo ishte gjë më e mirë që ky sport vazhdon dita ditës që të shtohet më shumë, të zgjerohet gjithandaj në të gjitha grup moshat, kanë nisur me grup moshat që 16 vjeç deri te master plus 40, që do të thotë një gjithë përfshirje moshash nga më të vegjli deri te mosha më të mëdha. Çfarë shtrirje kanë në territorin e Shqipërisë? Në territor fati i mirë është që nis që në Saranda deri në Verinë Shkodër, sportista, gjithashtu kemi edhe sportiste femra që është thyrje tabuve, le të themi, për pjesëmarrjen në të lloj sporti, edhe gjithë përfshirje në gjithë territorin e vendit. Sa ekipe mund të llogariten? Ja, të marrin pjesë sportista. Është konkurrim individual? Po, është konkurrim individual, janë rreth 30 sportista si vjet, që nuk është një shifër shumë e vogël, shifër relativisht e lartë për sportin, konkurrimi është individual. Dhe ka mundësi për shtrirje të mëtejshme të këtij lloji sporti? Po ky sport është shtrirë tash, se po ta shikoni në të gjitha vendet, në të gjitha qytetet ka sala force, sala fitnessi, dhe sa më shumë sala fitnessi të kesh, aq më shumë sportista do dalin. Po në arenën ndërkombëtare, çfarë vendi zë këto ekipe dhe individët nga Shqipëria? Po, çfarë pjesë marrin? Si vjet ka qenë një gjë shumë e mirë sepse ka pas sportista shqiptar të sponsorizuar nga ne dhe nga të tjerë që kanë dalë me medalje shumë të larta, kemi në kategori të tjera, kanë dalë shumë kompetitiv në raport me të huajt, kanë zënë dhe vendet para, kanë marrë dhe kartat pro që do thotë kategorizohen si sportista profesionista, që jo thjesht amator në nivel amator. Dhe kjo është gjë e mirë për vendin. Po organizimin e Girocaster çfarë sjell për sportistët që vinë? Po më radh parë është vetë vendi shumë i bukur për organizimin. Edhe Nikolaj që na i bën të mundur, sepse është organizuar në qytete të tjera, po ky lloj sporti, kjo kategorisë fitnessi që është e natyralve, e ka të hijen e vetë për Shqipërinë këtu në Girocaster. Tu i shkon më shumë të organizohet. Atëherë si do ta vlerësoni pjesëmarrjen tuaj në këtë event dhe aq më tepër që domosdoshmërinë e aktivizimit të femrave në sportin e bodybuilding? Mendoj se është mundësia më e mirë për të shprehur gjithë punën e kujdes sportisti që është duke marrë gjatë gjithë kohës me këtë lloj sporti. Aktivitetet të tilla të nxitin të punosh më fort, por nga ana tjetër të shfaqësh edhe atë çfarë individi ka arritur. Çdo sportist arrin me punën e tij. Për sa i përket nxitjes së femrave, do doja shumë që të kishte më shumë pjesëmarrje.
Është durata më e mirë, unë kam thënë edhe forcoj mendimin tim, durata më e mirë që mund t'i bëjnë çdo individ vetes së vet. Të merren me një lloj sporti. Si jeni? Qyteti me mali, tasim rrugë. Sa vit e ke që mirësh me sportin e bodybuilding? Rreth një vit e gjysmë që jam përkushtuar këtij sporti. 4 muajt e fundit jam stërvitur fort. Hajde pastaj bëjmë apo? Kaç mund të them për sa i përket këtij sporti? Po, çe zgjodhe këtë sport, mund të zgjidhet dhe një sport tjetër, ndoshta edhe më të thjeshtë. Varet, domethënë, është një shprehje që për atë që kur e zbulon talentin tënd, atëherë duhet ta vazhdosh, talenti im ishte këtu, kur e zbulova. Në qytetin e Memalijaj. Në që ambient? Si? Në që ambient? Palestër. A, në qëfar ambienti? Është një palestër në Memalijaj, do me thënë që... Sa stërvitën si puna jote me të lojës? Po thoj se për moshën time jam i vetë një ka, do me thënë më të mëdhenj, ka dhe më të vegjil. Po që për sportin e bodybuilding vetëm unë vazhdoj. Kjo është marja jote e parë në një aktivitet të tillë? Po thuaj se e parë, kam marrë pjesë dhe njërë Tiranë moshë më të vogël. Po që nuk isha pregatitur kaq fort sa sotëm. Po si vjetë si u vlerësuat? Po në mënyrën më të mirë do më thë. Si qëferë shikoni. Diplomën e vendit të parë, upën edhe dhurata nga sponsor. Shumë faleminderit. Si u ndjeve sot që djali u vlerësoi? Po për prindërin gjithmonë krenari është kur një fëmijë arrin diçka. Çfarë mundësish ka në Memalia për ta zhvilluar këtë? Po mundësit njeriu më shumë i bën vetë, pastaj është një palestër atje dhe atje ka zhvilluar domethënë aktivitetin gjithmonë. Si unë djetë sot? Po, gjithmonë krenar për indiku. E ndoqe aktivitetin? E ndoqe, po. Sa e përbërë për shtypje në shumë? Po, për shtypja ja, janë të gjithë djemë si djalim, të gjithë, të gjithë duhet i mbështesim, të gjithë duhet i që të arrisim dhe ata të realizojnë në ndrat e tyre, që ardoj që kanë. Dhe prindër të tjeri, që i kanë mundësit apo si kanë. Mirësht. Si me ndoni ju, ka nevoj për të suportuar, për të mbështetur këtë të bëjë aktivitetit? Po kë duhet kishtë mbështetje të pakten nga bashkit e rrethenve. Duhet kishtë një farë mbështetje, pavarësi se akoma nuk ka ardhur koha këtu për... Qëfar sportet të tjera kanë me Malia që mund të... Êshtë futbol, i ka shumë familjë vegjel dhe unë kam djalin e vogël këtu që është në U9-të. Se kam investuar një firmë, edhe vazhdojnë dhe kërë atje. Eshtë futbol ishtë shumë drejqës në qytetin e Memalia. Jo, të tjera është dhe basketboli, po akoma nuk ka arritur në një. Faleminderit. Might as well.
si po zbotë.